Hej ni är så då missar vi med kanalen ton. Hon är jag Florenti. Kjö är gruja med bokran båt. Gruja ime. Lön Tina. Tina, de ju kallt ut sått. Tjaki med bo. Så, jag kom kallt ut Florentiet. Så hon är med, kom på shumë tjep på min kunstig tjika bokran med vizatu. Elle est motis comme ça tout moi. Elle pour une challenge, quoi je peux monter me faire tout ma mère, à mon monsieur, le Michel. Monsieur Michel. Monsieur Michel. Tu te dis do letra. Porla. Elle est des apps. Po. Elle. Gjithkosh, thot një që me vizatu, tani na dëtim që vjetë syt, edhe vizatore, atë një në fund, këqyrem kush mund të vizatu ma mirë, edhe që akini me thot një cilë për njeve ka vizatu ma mirë. Që kja këmë e konë e porë? Që to ka zgjetë komplet që shë është, që to këmë vizatu tash. Më pakon, unë me afa njësë, kësha thonë të shka ma atë letë. Dhe kërë kam morë që to, që këna në banis. Kush tu? Këmë morë asë që cimë këna unë. Jo, sa të Jag kommer hallo, jag kommer ha en i Shiba Pet. Flöjt i karton, titta om du vill sätta. Har du gjort mål det? Det är Superman. Titta om du vill sätta. Just du i chalfet har du satt oss att i målet. Oss att i målet. Jag har hållat på. Simten. Çore. E jam mos komë hile. Mos komë hile. E kshyri nëse hupi. Po. E kur të prej video. Jo, çina si ti luna ç'shto. E kur të prej video. Po. Ç'os hilu me hile? Po. Ku ta bëni dënim hale më të madh. Po ta dau do dorë, ama dorë. Nuk bëj me hile, ku s'bëj me hile? Ti s'bëj me hile. Jo. Oj, hile gji. E ha ç'shjo. Del, ran, del. Aha, del, del. Hajde. Kshyri dhe mirë. Ti që është nukaj t'kja, zdi që ki mua këto. Kshuja vej unë e zi që... Po, anë që toko me vizatu. Okej, komplet. Në gjeni mas po e solure i konë, një, dy, tri... Jo! Po, so... Mis pak të zishtë që është më dok. O, kështë në mjë onë fije. Po, ti e kje zvjetë këto, për shë vetë usë me dhe. Me së po me hindi në një. Pasha një zotë jo se po më kishe, po du me dit vetë që akë me do në fund këto. Hale si këmë shesim do një. Unë kësha mujtë me vizatu mi pasu i qire. Po mi pasu i qire, unë kësha vizatu. Po. Hajde, 3, 2, 1. Ha! O, asë diku jëmë nëllë. Në doke, yti ma më do katastrof? Në shë jamaj, në e fmi, që shko filore, o dura në tavolin. Për një me a? Më do këtë po, se s'kam ka këshyre. Më shpa i kërë, zemë. Më këtë i... Shë apë qëmë. O nuk kërë në bërë. O ne. Me shkutëne në... Qali si ta mësë më shkutëne. Qëtë duhurë për mi? Kalzon një e kësha shkina po të mësë. Fej e kësha, fej kom bërë. Kalzon një e kësha kësha. Fej atë fej të mëna. E kom kësi. Oke. Ta shqip. O zot. Në që ta o këna posë me vizatë tu. E jam e zoka qështu. E jam e nuk duke qështu. E ka do të një tonën. O në më këtë një e. Kalco një e? Unë kom mëndu që është mamu dhe. Unë kom mëndu. A ti që është kom mëndu në që kom pësa të që kash. E shpa kështë që këmë po që amë që këja që është. Tosti. Kalice. Unë kom fitu, po shpa njësë kom fitu. Mirë pas këtë dhe atu. Këmë me nuk që ndojë të avolinë. Hej! Jo, në shto fitua, po me kesh me thonë të titofë që ku këtë qi. Po që ku më kështë ro, shajse! Në këmë në shirë ti duke të më keqë. Jo, jo, së duke, janë më keqë. Oh my god. O në bele këmë shtinë tazë me anë, a kej? Që shko mu i zdi. E qaki, e qaki.
Pas shani zëtë e qa ki bokë shtë rëmë lakë. E që kja, që kjo që është? Gdose! Gdose në gjysë. Po që që të në kryon. Hajte, vazhdo e ta. Bakë më përqen që kja luaj? Mu të ashe jo, mua. Unë e një me zërë për mua, po. Oke. Që, a kina i di të ashe që me zëtë u? Da. A kina i di? Gjëllë. Në të në film? Po, në gjëllë. Ma të pojtë me po një foto gjyqë. Jo, ja, qëfar foto të ashtë të vizatot që përmëna që është dohet. Sko këto, në slepë. Me besht pa besht? Me besht. Me, okej, okay, hajde. Okej. Okay. Më së përmë gjyqë zemë. O, pasha një zratë jo. A, s'di që ashtë kërë njësa bishtë në vëmë. O, zemë me këllë me gjyqë. Qo bo, zemë. O, zemë. Oh, që është amë ki bo? Vizatova. Mirë vizatova. Mo. A, sa, si që po bërë kështu. E vizatova, ne. Daj që e disi, e që që e më ka bërë. E qëra. Këtë me bërë kështë plejë që është në gëtërora me ti. Kukur! Qëtë i po të... Këse që që të jernin? Aha! Qëtë? Për për të jam ka imaginoj gjyëgën që vdo këtë. Tani! I po të fletë si 4 rogë kështu i jashtë. 4 rogë, ne? Po, si 4 rogë kështu dojnë jashtë. Pa shu lezat. Shu në gjyëgën të jam. A, kështë kësha një të dhe me po gjërë, e kënë kështë gjërë. Qëto, Nel. A, mojë, në që jam shumë i bëha sumë për me jenë. Që e kom bëhë thijenat bashkë të. E këto be? Se kësha pësu. Da me thonë, në e kom një pikë. Se edhe, ma të bu me hile që më të shtyrë për herë. Ma që më vetja morë, nësë me konë fëmi 2 vjetë, anë e se. Në që të adi në një më mjë zëtë. Pashe të jetë. Një, një. Në jam në e në vizatua. E që shme vizatua ta? Me në ota shë edhi që shme vizatua. Oke. Hajde. Me objektiva? Pa, po, a që shme është ashtë krejt? O, zot, qa bona veriti që e bona që do. Që farë semen, zoshën i mërë atë të. Në halosja nisa. Nisa, nisa. Nisa, nisa. Qo bo? A për ma këqyri të temë? Jo, valla një. E sa për kësh? Ok, unë kryva. Sa shpejt? O, zot! O, zot! O, zot! Në avon në kryva. E përda të qësh... E ma mjek e zatu të... Po, ma mjek e zatu? E që kom bërë një së... Nuk e di... E më horë... Vila me... Ti bërë mjë pas këtë të bandoj... E më që mundu mjë më bërë që të qështu... Po së ka dojë, si që në i kështë dojë pas... Që sa mjë pas këtë të bandoj... Që sa mjë pas këtë të bandoj... Në në që dhe që të shmë mësh... Hadë shka ma leqë, ta shë një zemër... Vikiren, dy me një për mu... Po, një zemër... Qo pibone, gjithë ku shka kotra? Të një bju 5... Ok, ka 5, zemër... Po... Qysh këso, si në qyshe vizato, njo të zemër që është normal? Po njo të e normal se që... Pa një, ka da se mi... Ka da se po më qashtë tris... Zemër që shë vizatuhet... Ok, 3, 2, 1... Ti e din që vizato në këma mjësë, në? Valojnë qëto s'ko me ditë se sot sansë po dimi të këllu drejt... O kryva! Shpejt të këtë kryva... Oh my god! Më bëj gore! Pasha një zët! Zemër! Pasha një zët! Ti ma mirë paske vizatu zemër me më lynë mshetë që qëtë! Shqetë që qëtë! Zemër po të më bëj artist me shumë mshetë më vizatu... Zëti në rujtë! Po të horë! Shqërë e ka zonë të vëndë që këtë zonë? Shqërë! Po më duke këtë që është ka të shkrumë. Wow, sa buke! Që të valje se po du me rujtë për këtëm. Treme një po shkrumë për më ndoshtë, treme një. O, ko ma umër dikosht një lukë të cemë. Jo, jo, s'ko me umër të cemë.
A një lukë djekës. Djekës komës? Qa pëtonë? Një lukë djekës. Po? Jo, vishë një me kapë shumë një, po një lukë djekës. Unë e akumë një lukë cënë ti. A një dhe shka e është në është? Zemër. Hajde. Qa me zatu të ashtë tjek i rrëmë? E dhe qak një vo, dhe një mjë që është, kemë pi një koko për një herë. Po, që shjo, me ndojt për hukunat. A një pret, jam të majmu. A e që bëja numërin 12, në 3D. 12, hajde. 12, hajde. Në 3D. Që kuj pak ma nëllët? O, nuk mëj se, o më dhe po para syve të shysh, pra fërstesh që më ka bëjt se... Te kur që shtu s'kishe mujt me vizatu me s'ju më shirë? O, pasha me i zot, be për bëjnë kry. Që me s'ju më shirën. Unë buna hua këto. O, kjo kry, ba. Edhe shumë shpejt për kry hesh. Po, se? Zato, zato, so vedi kje qik. Qërë në dëmë vejtë që në 3D, qërë në dëmë vejtë. Pasha, në zëtë, zi që ka buat. Këqërë në nishën që ka me zatu nishën, qërë në. Nalë. Qërë. E me po ma vënë se ki pos sytë më shëllë. Sytë qëllë, dhe thonë. Qëllë? Po. Po tani? Qërë me me polë mujtë. Tani? Tani gjë më pësa vezo. Po, unë si këmë posë asë njerë, bejtë bëjtë që këmë posë qëllë. Po, mujnë me imaginu këtë seme, kotra një. Po, e dishtë mu në shponë shumë bërë. Kotra një. Kotra një. Po, e na, te keme vizatu mu, unë e ty. Okej, ajde e kotë. Okej. Ti s'pë di që venë njësë osot. Asun. E ki fëtyrën shumë... Trafon. Tjesh me ki për zara vizatu. Qaj, ajo? Flokta? Aha. U kryva. U shpejt. O, pa i fort jam! O, zop, pa i fort jam! Pa i gare! Hajt, bizatoh, bizatoh! A me ke po dhe syte, hunën e? Po. Që, për mu që kja u kry, që shte? Qa busi, ku mi zatu se i fort jam. Këshyre njës njërë, këshyre njërë. E fytin e aki? Jo, fëtë që mbo. Ane. Zemër! Ti me paske po sytë unë në bash! Jo, e që që ti? Ma mojë në zyshë për doket! Që në gjëra po? Këqërë në sa mirë! Që bële? Që në pas ke bësë i luka, me së me dita është burra grupa! Okja, e mojë më gjithë kësha një pikë. Ane... Që që bësë i të kësha dhe? Kotra një, të është për shumë 5-2. Unë më kam qepë shash, me qëru ti e në tenë, unë e në tonë. Unë do thonë tila, ti e flori. Po, a mu me 3D. O, me këto 3D-ja. Nësë baj gore, se më më që me shku në malë. Hajde, jo, jo, me 3D. Ma zora. Ti ki ma letë se unë me shku flori. O, unë e një ca flori me shku. Dhe së mjë. Hajde, unë e. O, bob, o, bob, o, bob. O, flori, o, ga. Koncentrova është. Koncentrova. Bu, sa mirë. Qërë të ashtë? Mirë për duke. Qërë një akum gjithë edhe pikë, një akum gjithë për mi. Edhe në e pikë, qërë. E ku janë njës i atë të? Kja nuk është i të i dhejë. A më interesant për duke të ashtë me... Ne? Në është a ju të pak ma mirë për duke të. Së dhja që për mëjmë jetë qëllu që të pashë në gjatë. Po të shë për mëjmë. Pashë në gjatë nuk e di. Edhe fajshe, edhe në qa më tha flenë të porë, dhe ko me hupë se edhe me sy qëri nuk di me vizatu. Po nëse di që qënë ka e gjori. O në buna huar, por e thash që kom qëri me vizatu. A pëta do të që qëtë pi? Jo, jo, jo. Pestri, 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 pestri. Hajde, që ki idin?
S'kina më shumë ditë, do. Po pa ja, plosh. Do më thonë përton të me mor ishullën. Po. Një pamën të. Po. Ujnë rrëth e rrëth. Po. Edhe një dhjetë. Po. Mirë. Okej, okay, hajde. Hajde, ja përsh. U kryva. Zemë të kryva. Jam po profesionist jam po. Mas mi thirë në përmi ju po piktura me sunë qelt, Florent Ogen të me. Përëvëm të saj qëtë. Uaj, qëto bëjt. Qëto solit. Uaj, se pas kemi zatë fëllë shumë kesh. Ty pa më ndetë, po... Jo, që ku është ishulli? Enzi. A, mirë. Po, normal që mirë e kam. Kam të të zonë në qarë të ashtë. Me kështë e valojnë qëtu për e. E zdojtë ku i ki? S'ku më zatu të. E, me këmë po. Pa zotë të nërë? Pa me normal të gjerë, me zatu shumë mirë, po si e s'ka dita vetë. E ku shëko këtë pikë? Hajtë mërë, të skotë i nga shtash. Po të? Edhe shash më fitua dhe në herë ty, i në 5-5. Hajde edhe shkja dhe vendosë. Po du më më boni 4 orë në 3D. Për atë përstësh 4 orët me konë që ka që më dhe. Po, të e këto... Në 3D. Më shetë sytë? Më shetë sytë. Më shetë 3D, jo? O, që kjo është zanë e bo, halojnë. E, të e lype. Kam qatë bajta është që. Ua, s'tia, s'ku është fillinë, s'ku është fundi. Po kryva. Po dishtë me thonë të është. Qëtë smërë, qëtë moment kërën të në smërë të avonë që ti. E ty? Në të vitit pas? Bëjde një katurë e këmë bo dhe këmë bo vija të rridi. Që që, që që vija këmë bo, që? Të me thonë. 6-4. Si e kom lukune. Ja, vëlla. Po dëshna më vizitu po krejtë e kom lukune. Hajt, gato për ne me suqe i gërë një. Iu, iu. Ja, hajt, se ki thonë që dëshku mirë një. Iu, iu, iu. Hajt, lukë. Nësë palë palinë. Pas përshë e së palinë. A, në shko për matë lukë. A, i sigurët. Kam o një lukë të lukë, bëtë. Hajt, sa. Ki hukë që manë bëllë ashtë i dërë një. Qoj, trusit atë cilë u në dvogë. Në me dipë se, të onë e s'kam pari që në me zatë u të. A kërë atë tekst me të e qipë. Po? Po, njerës në përdo me onë tekst. Ah, së më kona e që. Për mu vetëm pak tekst më konë. O, zë të zbonë e që. Prejti ka qep më më tjek së bëni vjo. S'kom besu që u besë, pasha dhe zatë jo. O, më piko. Jo shumë. Në to. E pse ki mushka të shumë? O, për zemër. Qa ke qitë këtu? Bebe, që me po ma mija. Ma mija, po, më po ma tjekst. Qërë në lukë atines? E dhe ira që shumë për i bjerë. Hajde, gjuja të ashtë. Se ma ki mush që kanë shumë. Këtër ishë nga mund, që nga mund? Njerës. Njerës, lajmë i keq. Bashkë kur ti nga njësi me... Jo, nga krytim krejt. Jo, po nga krytim video në krejt e bonum outro në më thonë. U përshëndetu me juve dhe ju falenderum juve dhe gjatë qka. Në shkua Milo dhëmët. Ti nga i pasroj dhëmët dhe po është që shumë shumë keq unë e një ke vete me këta tjekës. Edhe kur e këshur me këshur videon, s'o kemi ingjizu. Bashë të mërë. Kamia ka ingjizu bashë 30 minuta. Edhe video ka zgot nësha 33 minuta. Po t'ashti nuk është në kamirë, në video, ka hëndë në djekës. Po nuk përdu une, kjo të regoj drejt. Edhe pëse tina ka hu, unë nuk përdu tina ma umërë në djekësot. Se e poshë se mënoj, edhe këshur që pëtë fali. Nuk i nevuj edhe në umërë. Po s'kom nevuj se u Po, ani, nuk i nevoj edhe një një omër. Hesë më samim. Unë jam këtë për ty. Hesë më samim. Nese, isha dhe këptoni. Kështu me falenderu juve për
shikimet ku në fundit për klikimet, komentet, për like-at. Shkoj që për në abononi në YouTube edhe në vjen shumë shumë mirë në një mbetim shumë shumë të knasë dhe krenor që kemë në ndjekësi ku juve. Edhe që në komentoni, bëllë shumë herë në komentoni e thune faleminderit që po një video. E në të shumë në thune faleminderit që po në këqyrni, se mes më papos juve s'ke shëmbuas video. Bravo, shumë mirë këtë thonë. Faleminderit. Faleminderit që po bëm video. Ha? Faleminderit që po bëm video. Kështu që njerëz, faleminderit shumë dashni më thonë, edhe dhe në përshëndet me këtë video. Dhena me provu me bo ma shumë video, po ka njerë nuk u dalkua. Vartë, so kena me punu. Mos e shini për të kesh, po ka njerëz ki qapon. Kështu që faleminderit edhe miro pofshim. Au!